Kanë ditë këta paraprakisht, apo mos është tash një farë hipokrizie. Ja, e nuk. Ta nështë jetë e proha me kishpërje, po mduket që e vlenë me thonë. Po arsye se shumë njerëz po i një, tash edhe nga diaspora, jonë kanë fillu të shgënjehen, po nuk po kanë qef me pranu para vetë, sepse që thëjë të na jonë mashtu. Dhe jonë mashtu keq, muj me thonë. Unë nuk nina keq, jonë mashtu, unë nuk jonë mashtu si. Unë një ajë keq si më ka mashtu. Unë nuk kam mashtu kërkam. Në ashtë të dohë në pak bu një pa meqëm, po nuk o marrë më kënë një pa meqëm. Marrë më kënë mashtrus. Une e kom kuptu vetë dhe dosë. Po që ke bo biznes që e zhvillu, zoti, frim, në një shoshni të mirqenë, kapitaliste, hajtë thëmë edhe imperialiste, të Coca-Cola's, të hamburgerit, King Burgerit, që thuj që shdu, që shdi ke besu një programe ose një ideologjie që kome në gjvanin tonë? O krenar. O shkusatire dhe duke komunikua. Që një ke pesu ti një njeri që vete tha me një program ultramajtist, anarkist, edhe qaj po të ndrejt shka verni? Po nuk ish, dishka o dashtë në po. Kur Kosova në 2010 ishtë të degradu një shtet jo funksional, i kanë thonë, Amerikanë të ishin fail state. O përmenë kështë fjallë... Shtetit dështuar. Shtetit dështum. Dhe më thonë, pe 2008, kër është palë pa mbarësia, dhe isa 2010, kër në më nga zhënë politikë, une ma shumë e këmë një guqë atë fjallë në Amerikë, se zdo fjallë tjetër. Në senator njerës, fail state. Edhe tash, dishka u duke me bo, me kalëzu, se nuk është fail state, nuk është shtetit dështum. Edhe shtetit dështum, mas pari, organizën klasin politike. Nuk kish grup tjetër në Kosovë në atë kohë, që ishë organizum politikisht e nuk ishë zhytu në korupcion. A jo vetë në korupcion, po në ato marveshët e për bashta që i bëshin në talin, nuk ishë për dhe keja, okeja, le dhe keja, ata kritë bashkë punërishin. Vëtën, tonë korupcioni nuk ishë njënës partijishë, tanave. Edhe ato bashkarisht e degradëshin vendin. Me gjitha i bëshin do ndërtimi, bëshin do gjona, po degradëshin sistemin politik, edhe sistemin ekonomik, edhe sistem kur korupcioni bëhet sukur në Amerikën Latine, për shembull, ato shtete që 200 vjet janë shtete, Amerika Qendrore, po janë fail state, Amerika i manë me zërë. Na nuk u do kemi bua si shteti. Kur ke fjala për korrigjimin e mendimin tëm, domethënë çka bëhet, çu bëhet. Kur nuk mundesh me thonë një gjë bëhet, shteti nuk formohet as për një vit, as për 100 vjet, as për 700 vjet si Zvicra. Do gjëna bëhen për një minutë, do gjëna bëhen për një ditë, do për një vjet, do për 10 vjet. Nuk duhesh as ti as kokush me pranu propagandën e Albinit se ne na duhen 10 vjet. Do gjëna i bën për një minutë. Rrogat e mësuesave mund të